Argumentin e kryeministrit për statusin e munguar e rrëzoi ambasadori grek. Për Leonidas Rokanas, ekstremistët europian gjajnë një egzagjerim. Flet po për euroskeptik, por nuk beson se ishte ky motivi pse statusi i vendit kandidat për Shqipërinë u shtyn në qershor. Ekziston në Bashkimin Evropian ajo që ne quajmë euroskepticizëm. Nuk do të thosha që ekstremizmi apo ata ultranacionalistët janë një element përkufizues e Bashkimit Evropian. Këndvështrimi im, mendimi im, është që ky element nuk ka luajtur një rol përkufizues në apo të rëndësishëm në vendimin e Këshillit në dhjetor. Gjatë prezantimit të objektivave të presidencës greke të Bashkimit Evropian, Rokanas tha se çështet pezull mes dy vendeve si ajo e kufirit detar nuk do të ndikojnë në integrimin e Shqipërisë. Do të thosha natyrisht që nuk ka lidhje fare mes kësaj çështjeje dhe siç e përmendet edhe ju si një kusht për rrugtimin e Shqipërisë të Bashkimit Evropian. Ka çështje që kanë mbetur, do të zgjidhen në frymën e bashkëpunimit të mirë dhe miqësisë të mirë. Ndërsa për sa i përket nivelit të Bashkimit Evropian, dëshiroj të them që çështja e këtyre zonave ekonomike ekskluzive është shumë e rëndësishme. E njëjta strategji vlen edhe për Kosovën. Ndonse Greqia nuk e ka njohur ende pavarësinë e saj, ambasadori pohon se ka një linjë të BE-s me Prishtinën që do të ndiqet edhe nga presidenca greke e Unionit. Natyrisht që ka një përqendrim të caktuar për sa i përket Kosovës, Greqia kurrë nuk e ka penguar këtë, siç e dini edhe ju. Dhe natyrisht, për sa i përket nivelit kombëtar, ne nuk jemi të vetmit që nuk e njohim Kosovën, por është një gjë që mos ta njohësh një vend, dhe është një gjë tjetër që ta pengosh njohjen e mëtejshme të atij vendi. Ne gjithmonë jemi përpjekur që të ndihmojmë kosovarët, popullin e Kosovës, drejt Bashkimit Evropian. Rokanas theksoi se vendi i tij ka qenë gjithnjë mbështetës i fortë i integrimit të Ballkanit në Bashkimin Evropian, frymë që garantoi se do të ndiqet edhe gjatë 6 muajorit të presidencës greke.